Dinoka, sa po të mundemi. Arsyeja? Ne sot jemi në rolin e protestuesit. Në djenin ton, protestën e ka organizuar Alianca për Teatrin, është i protest e ftuar nga Alianca për Teatrin, protest qytetare. Qytetarët protestojnë sepse këtu kanë simbolin e babzis. Këtu është kreu i inceneratorit Tiranës, këtu është edhe kreu i organizatës kriminale 5D. Këtu është simboli i vjedhjes dhe i korrupsionit. Ndaj, ne sot në rolin e një qytetari jemi në këtë protest. Një ditë e djeshme keni publikuar disa fotografi në parlamentin e Shqipërisë. Çfarë ishin ato fotografi? Ato fotografi që kemi publikuar dje janë foto të resorteve turistike, foto të pallateve në Tiranë, të dhëna me lejen e Erion Velia dhe Edi Ramës dhe me ndërtues drejtorët e Bashkisë Tiranës. Pra, taksat e qytetarëve të Tiranës kanë shkuar për ndërtime resortesh të drejtorëve që kanë rrogën 700 euro dhe për ndërtime pallatesh të drejtorëve. Imagjinoni pra ju ç'ndodh. Drejtorë që kanë rrogë 700 euro ndërtojnë resorte turistike, ndërtojnë pallate në Tiranë me firmën e Erion Veliajt, del në përpërgjime që Erioni është ortak me ta dhe tani në çdo vend demokratik një njerëz kur ka akuzat të tila, minimalisht duhet doriqej, por këta rilindasit punojnë për të vjedhur, jetojnë për të vjedhur, dhe në asnjë moment nuk janë për të punuar për qytetarët, ndaj kasavirën mbas pushtetit. Sot si qytetar, i bëj thirrje ministrit inceneratorit, i jep dorëheqje, sepse ti nuk mund të përfaqësosh më qytetarët e Tiranës, dhe nuk mundesh, që nuk mundet të të besojnë më taksat qytetarët e Tiranës. Faleminderit. Ishte kjo edhe deklarata e zotit Noka, i cili është prehur